Is dueli në klin të pare me dobin luaj në Mysafirët. Besar Musoli a rasti për Mysafirët. Në penalti Lapianët. Ja tani mundësia kundërsoni, pasimi shumë i mirë, rasti për Mërlakun. Aldin Mërlaku, shumë e dobet goditja. Rast shumë i mirë. Vjen krosimin e zonë, goditja me kokë. Jash përfundon topi. Vjen krosimi, tentimi me kokë, dhe 1-0. Kalon e përsi Lapi. Bekteshi realizon. Krosimi sak nga këndi, Bekteshi gjinet më së miri në zonën vendose. Shohim nëse do të krosoj Morina, po, topi rrezikshëm në zonë dhe 1-1. Barazohet rezultati. Shënon Dalko. Kësime shumë i mirë ishte i Morinës. E më pas Ardin Dalko arin që të barazoj Shqipër. Shohim pytyqi me këto goditje, me vështërsi reagon Haxhi Hamza, edhe një tentim tjetër me shumë fat vendosit të një. Shumë let ka mundur që të realizoj edhe Ramadani. Rësa në goditën e parë, bukur ndërhyri Haxhi Hamza. Ndërhyri të pare gundaj ti. Ja, vertikalizimi për Janusi, qëfar mundësia Selimi? Rast ideal për Lapin. Të pa fat futbolistët e trajnerit Tahir Batatina. Këto mbyll për baljen, Visar Kastrati.